Zbardhet skema me të cilën dogana vlerësonte si të domtuara mjetet luksoze që hynë në Shqipëri me qëllim ulljen e taksave të është Në raportin e jetimit të Ministrisë të Drejtsisë të 12 maj 2022, që njus 24 ka siguruar, thuet se në Doganën e dursit janë konstatuar shkeljet të mëdha në është e automjeteve luksoze, duke shkaktuar shtetit shqiptar miliona lek dëme. Grupi jetimit i ngritur nga Ministrija e Drejtsisë ngredushime se makinat luksoze është me vlera që sharake, duke paracitur fotografi të marra nga interneti që të regojnë automjetet të dëmtuara të përplasura apo të përmbytura në vende prej nga vinë, por që nuk kanë nështë lidhje me gjendjen realit të automjetit që shdoganohet në port. Këto praktika pa foto ilustru e se ngrenë në dyshime nëse këto mjetet kanë shën realisht të dëmtuara dhe nëse po a është kjo shkalla e vërtet e dëmtimit. Mjetet e pareqit, janë vërtet mjetet të cilat janë të dëmtuara dhe të të kërkojnë punë shtetës që të bëhen të përdorshme apo janë thjesht mënyra për të shmangur detyrimin doganor. Raporti jetimit të Ministrisë të Drejtsis në doganën e Durësit ka evidentuar se nga 16 praktikat e administruara disa prejtyre nuk kanë foto të bëra nga dogana në sheshin e trageteve, por dogana ka administruar foto e internetit të faqe sa kandeve apo të vendit ku ka qënë mjeti në shqitje, ndërko që është detyrim që të administruat fotoja reale e mjetit në momentin e shdoganimit. Pyetja që me të dritë shtrohet është si arriti qëndra të bënd të vlerësimin, apo vetëm me një print të faqës a në kandeve, për mjetin tip Mercedes, qëndra ka për logaritur, dëmtimin në masën 18% vetëm nga fotot, pasi automjeti shqiet qartazi që nuk ka asë një dëmtim tjetër. Skandalis madhohet kur vjen puna të ekzbatimi i formullën së logaritje së vlerës së shdoganimit të automjetëve. Në raport, ngrien dyshime se logaritja e vlerës së shdoganimit të automjetëve është haptazi një praktike pa unifikuar dhe spak objektive, edhe pse udhëzimi dhëzimi Ministrisë e Finansave dhe Ekonomisë e përsa qartë, se vlera e madrave të përdolura në rasin konkrete automjeteve nuk mund të jetë më pak se 20% e vlerës të tyre kur ishin të reja. Dokan e durë si ti ka shdoganuar ato me vlerë që shara ke deri në 18% të vlerës të tyre. Ma ka raste kur grupi që ka bërë vlerësimin e vlerës të shdoganimit të automjeteve, nuk ka denjuar të mbaj asrelacion sepse ka aplikuar vlerat të larta të dëmtimit të automjetëve.